Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet dhe adhurimet I takojnë Allahu të Azza wa Jall, salatet dhe salamet I aqojnë pejgamberit tonë dashur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun Azza wa Jall që t'i shpërblejnë shpërblimet e tij të panumërta të gjithë ndjekësit e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Amin. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, sot do të flasim disa fjalë shkurtimisht në lidhje me sjelljen e të parëve tanë në raport me agjërimin apo në raport me muajin e mëndueshëm të Ramazanit. Allahu Azza wa Jall neve si musliman na ka dhënë të mira shumëta, saqë nëse do të uleshim dhe do të mundoheshim për t'i numëruar është e pamundur. Dhe një prej këtyre të mirave të shumta që na ka dhënë neve si besimtar musliman, si ummet, është se na ka dhënë disa njerëz të cilët janë shembull shumë I mirë për ne në praktikimin e fesë së Allahut Azza wa Jall, duke filluar nga pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam si shembulli më I mirë, e pastaj sahabët si brezi më I mirë, e pastaj brezi I tabiinëve dhe brezi pas tyre. Alhamdulillah që na ka bë Allahu me qenë prej pasuesve të tyre. Allahu Azza wa Jall në Kur'anin famlar ka dëshmuar për gradën e madhe të këtyre burrave, për sahabët për shembull. Dhe ka thënë radiallahu anhum wa radu anhu. Allahu ka qenë I kënaqur për tyre dhe ata të kënaqur me Allah. Dëshmi e Allahu për ta, alhamdulillah. Edhe për brezat, dy brezat pas tyre, ka dëshmuar pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, I cili ka thënë khairukum qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum. Ka thënë brezi më I mirë është brezi në cilin jam unë, pra sahabët, shokët e tij. Pastaj ka thënë brezi si vjen pas tyre dhe pastaj brezi si vjen pas tyre. I ka cekta të breza si brezat më të mirë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ata kanë qenë njerëz të cilët e kanë njohur shumë mirë fenë e Allahut Azza wa Jall dhe kanë qenë shumë të ruajtur në çdo aspekt, kanë qenë shumë të kujdesshëm në praktikimin e dinit të Allahut Azza wa Jall. Prandaj edhe këta përbëjnë një shembull shumë të mirë për ne në ndjekjen dhe në praktikimin e fesë së Allahut Azza wa Jall. Ne pra do të shohim shkurtimisht se si këta burra të mëdhenj, se si këta njerëz I kanë qenë të kujdesshëm ndaj muajit të mëndueshëm të Ramazanit, ndaj kësaj dhurate të madhe dhe të mrekullueshme, se si ata janë munduar që këtë mirësi me shfrytzuar maksimum, duke pa sjelljet e tyre, inshallah të mundohemi që edhe ne të ngjasojmë atyre sa të kemi mundësi. Para ardhjes së muajit të mëndueshëm të Ramazanit, sahabët e lutin Allahun Azza wa Jall që t'ju amundsoj Allahu atyre arritjen e muajit të Ramazanit, saqë thuhet 6 muaj para e lutin vazhdimisht Allahun Xhalla Xhelaluhu që t'ja arrinin muajit të mëndueshëm të Ramazanit. Kur vinte muaji I mëndueshëm I Ramazanit, ata e lutin Allahun Azza wa Jall që t'i forconte që të bëjnë sa më shumë ibadet, adhurim, sa më shumë punë të mira. Ndërsa kur kalonte muaji I mëndueshëm I Ramazanit, e lutin Allahun 6 muaj rresht që Allahu t'ju ketë pranuar agjërimin, namazet, leximin e Kur'anit dhe gjitha punët e mira që I kanë bërë. Pra kanë qenë shumë të kujdesshëm, I kanë dhënë një rëndësi maksimale adhurimit, sidomos në periudhën e muajit të mëndueshëm të Ramazanit. Kur vinte muaji I mëndueshëm të Ramazanit, sahabët mundoheshin në maksimum që të mos humbnin as pak kohë me çështje të dunjas apo me çështje të ndryshme, por se komplet angazhimin e kishin në lidhje me shfrytëzimin e kësaj kohe të begatë, duke bërë punë të mira të ndryshme. Zaten agjërueshëm pa, e dyta duke falë shumë namaz natet, duke falë shumë namaz nafile, duke lexuar shumë Kur'an, duke dhënë lëmosh, pra nga gjitha në çdo aspekt ata mundoheshin që ta shfrytëzonin maksimum. Rrinin shumë në xhami,
në mënyrë që ta ruajnë agjërimin e tyre dhe thonin ne rrim në xhami që ta ruajmë agjërimin tonë, nuk flasim për tjerë kështu me radhë. Pra ishin njerëz shumë të kujdesshëm. Nëse shikojmë për shembull namazin e tyre të natës, edhe jashtë Ramazanit, por edhe në Ramazan në veçanti, do të mahnitemi me atë përkushtimin e madh që ata kishin në namazin e natës gjithmonë, po sidomos në muajin e mandur të Ramazanit. Për shembull thotë për Omerin radiallahu anhu, i cili falej në një pjesë të madhe të natës dhe kur kalonte pjesa më e madhe e natës, i zgjonte edhe familjen e vet që edhe ata të faleshin, ju thoshte namaz, dhe pastaj u lexonte wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha, lexonte fjalën e Allahut azza wa jalla në surën Taha, pa që do të thonë urdhëroje familjen tënde për namaz dhe do të thonë i durueshëm dhe i këmbulës në të, alhamdulillah. Nëse shohim Uthmanin radiallahu anhu, thuhet për Uthmanin radiallahu anhu që falte namaz aq gjatë sa që brenda namazit e përfundonte komplet Kur'anin, e bënte hatm Kur'anin. Aq gjatë, aq shumë dhe aq me përkushtim falej Uthmani radiallahu anhu. Apo kemi rastin Abdullah ibn Mas'udit që na tregon Alqama ibn Qais, i cili thot kam qenë një natë musafir tek Abdullah ibn Mas'udi, u çu për me fal namaz natë, edhe filloi me kënu Kur'an siç këndon imami në xhami kur prin, me një zat të bukur ku u mrekullu me të gjithë duke e dëgjuar, domethënë leximin e Kur'anit nga Abdullah ibn Mas'udi. E fali thot atë namaz të bukur deri pak para se të afrohej koha e namazit të sabat. E fali pastaj në fund vitrin dhe doli në xhami me fal namazin sabat. Shikoni çfarë përkushtimit natën komplet me namaz, me adhurim, alhamdulillah. Këtë ka qenë situata atyre e zakonshme, ndërsa kur vinte Ramazani edhe më shumë, kena transmetime që kur falin taravih sahabët, ata mbështeteshin në shkopi nga gjatësia e madhe e qëndrimit në kam, nga leximi i gjatë i leximit të Kur'anit në namaz. Pra faleshin shumë gjatë dhe shumë me përkushtim të madh, alhamdulillah. Nuk ishte vetëm namazi ajo angazhimi i tyre në Ramazan apo edhe jashtë, por ishin edhe punë të tjera shumë të mira që ata burrat mëdhej bonin. Për atyre ishte lëmosha, kujdesi ndaj njerëzve të varfër, ndaj atyre që kishin nevojë me ushtri dorën, siç janë ytimet, siç janë njerëzit bonjakët të varfër dhe kështu me radhë. Për tyre për shembull Abdullah ibn Omar tregohet që ishte shumë i kujdesshëm që t'u jepte iftar jetimave, t'u jepte iftar bonjakëve dhe njerëzve të varfër që ishin shumë nevojë. Pra kanë qenë njerëz të cilët ju kanë zgjat dorën dhe ju kanë qëndruar afër njerëzve që kanë pas nevojë, duke u ushqyer ata, duke u dhënë lëmosh në forma të ndryshme. Kishte prej atyre njerëzve të cilët nuk donin që iftarin e tyre nuk donin që ta bënin vetëm dhe mundonin me gjetë njerëz që ti merrnin dhe të bëjnë iftar bashkë me ata. Dhe kur nuk arrinin të gjenin, merrnin ushqimin e tyre që ishin përgatitur për iftar dhe shkonin në xhami dhe njerëzit që gjenin në xhami i thirrnin dhe i bënin pjesëtar të sofrës së tyre të iftarit. Pra kanë qenë njerëz të cilët e kanë dashur sevapin, e kanë kërkuar sevapin në çdo formë dhe në çdo mënyrë. Një pikë tjetër shumë e rëndësishme në jetën e atyre burrave në jetë parëve tanë të mirë ka qenë në leximin e Kur'anit normalisht. Ata kanë pas një raport shumë të afërt me Kur'anin. Kur'ani nuk është heq asnjëherë nga dora atyre, pra kanë pas raportin e vazhdueshëm ditën edhe natën, e kanë lexuar fjalën e Allahut azza wa jall. Kur vinte muaji i madhrueshëm i Ramazanit, shtohej doza e leximit të Kur'anit. Shtohej, duke filluar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili e lexonte Kur'anin çdo Ramazan para Gjibrilit, ja lexonte Gjibrilit për pejgamberit të vahit të shpalljes, dhe shembullin e tij e kanë ndjek edhe ata burrat më sahabë dhe tjerë mbrapa që lexonin shumë Kur'an, sidomos në muajin e madhrueshëm të Ramazanit. Për shembull thuhet për Imam Shafiun se e ka bë hatme Kur'anin në Ramazan 60 herë, brenda namazit dhe jashtë namazit, 60 hatme në një muaj, subhanallahu. Imamat e mëdhej të asaj kohe se Imam Malik apo
si Imam Suhriu, apo si Sufjan Thauri, krejt ata tubimet që i kishin, tubimet e dijes së ndryshme që banin hadithit apo edhe të fikut të shumë radh, i mbyllnin dhe në Ramazan ja kushtonin komplet kohën leximit dhe studimit të fjalës së Allahut Azza wa Jall. Thuhet për shembull për Qatadën, i cili jashtë Ramazanit e maronte hatmen e Kur'anit, e bënte hatmen pra e lexonte komplet Kur'anin për 7 ditë. Kur vinte Ramazani e lexonte për 3 ditë, ndërsa kur vinte 10 ditë i fundit të Ramazanit, për çdo natë e bante hatme Kur'anin pra e lexonte komplet Kur'anin. Alhamdulillah, shembuj të tillë ka plot nga ato breza, nga ato njerëz, nga ato burra të mëdhenj, të cilët pra kanë qenë shumë të përkushtuar në adhurim, në ibadet ndaj Allahut Azza wa Jall. Një pikë tjetër e rëndësishme që duhet ta shfrytëzojmë, që e kemi edhe këtë trashëgimi nga pejgamberi alayhis salam dhe ata burrat e mëdhenj pas tij, është pas faljes së namazit të sabahut, qëndrimi në xhami derisa të lind dielli, dhe pasi të lind dielli me fal 2 rekat namaz dhe pastaj me dal prej xhamisë. Kjo është një kohë shumë e volitshme, shumë e bereqeshme që i dhuron njeriu shumë shpërblime, shumë sevape. Imam Muslimi transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e falte namazin e sabahut qëndronte në vendin ku falte namazin derisa lindte dielli. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë qëndrim se kush e fal namazin e sabahut dhe pastaj qëndron derisa të lindë dielli duke bërë dhikr, duke e përmend Allahun, duke e madhruar Allahun Azza wa Jall, dhe pasi të lindin dielli i fal 2 rekat namaz, ka thënë e ka sevapin e haxhit edhe të umrës të plot thot sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Imam Tirmidhi. Pra shpërblim i madh, alhamdulillah, që i kemi këto mundësi, të mundohemi të shfrytëzojmë që të përfitojmë sa më shumë nga mëshira dhe fala e Allahut Azza wa Jall. Një pikë tjetër e rëndësishme, të cilët e kanë pas shumë kujdes të parët tanë të mirë, ka qenë se ata ishin të kujdesshëm në fshehjen e veprave të mira, mundoheshin në maksimum që të bëjnë vepra të mira larg syve të njerëzve. Pra ata vepra të mira të jenë mes tyre dhe Allahut Azza wa Jall, sa më të pastër, sa më të sinqertë. Kjo ka qenë një veti apo një cilësi e theksuar tek ato burra të mëdhenj. Për shembull tregohet se ka pas njerëz prej atyre burrave, brezave të parë, të cilët për 40 vite me radhë ka agjëruar pa ja ditë kush as familja dhe as njerëzit me të cilët punonte. Sepse dilten mëngjes e merrte ushqimin me vete, njerëzit e familjes e dinin se do ta hajë drekën atje, kur shkonte atë ushqim kur dilte jashtë jepte sadaka dhe agjeronte gjithë ditën. Njerëzit që ishin punë kujtonin se ka hangur aty në shtëpi para se më dalë, dhe kështu 40 vite me radhë agjeronin pa e ditë kush po fjalë për agjerimin jashtë Ramazanit, agjerim nafile, sepse agjerimin e Ramazanit normal agjerojmë të gjithë dhe dihet se njerëzit janë agjerueshëm. Apo ka pas prej atyre burra të mëdhenj të cilët falin namaz natë me vitet tona dhe nuk e dinin familja e tyre. Ishin kujdesshëm, nuk donin me ia ditë as familja, as bashkëshortja, as fëmijët e tyre. U çonin me kujdes, me qetësi, falin namaz derisa sa dëshironte Allahu Azza wa Jall. Pastaj afër sabahut bënin zhurmë me tregu sikur tani janë zgjuar, sikur sapo zgjova nga gjumi, pra nuk e dinin as familjarët e tyre për këtë ibadet. Pra ishin shumë kujdesshëm në raport me fshehjen e veprave të mira. Edhe ne do të qenë shumë kujdesshëm që çdo punë që ta bëjmë, inshallah, ta bëjmë për hir të Allahut Azza wa Jall. Mundohemi që të kemi vepra që të jenë veshmesnesh dhe Allahut, sepse këta kanë një vlerë krejt të veçantë. Dhe pas Ramazanit, siç thamë edhe në fillim, sahabët e lutin Allahun Azza wa Jall që Allahu t'ju ketë pranuar agjerimin e Ramazanit, t'ju ketë pranuar faljet e namazit, leximin e Kuranit dhe krejt veprat e mira. Dhe ishin shumë të kujdesshëm edhe në këtë pikë, sa që ishin kujdesshëm në realizimin e atyre veprave, në bërjen e atyre veprave, aq ishin edhe të kujdesshëm dhe të përkushtuar dhe të vëmendshëm në kërkimin për Allahut më ia pranuar, sepse është shumë e rëndësishme pranimi i veprave, kur ta bësh diçka, ta pranojë Allahu Azza wa Jall.
Për shembull, thot Aliu radiallahu an, thërriste në natën e fundit të Ramazanit, thoshte, kush janë ata që janë pranu veprat dhe shkojmë dhe ta përgëzojmë, dhe cilët janë ata që ju janë refuzu veprat dhe t'i ngushëllojmë. Njëjtën gjë thoshte Abdullah ibn Mesudi dhe në fund thoshte oti që t'janë pranu veprat, përgëzim për ty, dhe oti që t'janë refuzu veprat, Allahu ta lesof fatkeqësinë tënde. Pra e quajnë fatkeqësi më të vërtetë është fatkeqësi, refuzimi i veprave. Lutim Zotin e Madh që të na bëjë inshallah prej atyre që veprat tona pranohen tek ai. Dhe e mbyllim me një hutbë të Omar ibn Abdul Azizit, për halifëve të mëdhenj muslimanëve, i cili në fitër Bajram për pas Ramazanit ka marrë ligjërat në ndërtjerë ju ka thënë njerëzve, o ju njerëz, ju keni agjëruar 30 ditë, keni falë 30 në namaz, dhe sot keni dalë me e lutë Allahun që t'ju pranojë ato ibadete. Dhe thot se kishte prej të parëve tanë të mirë, të cilët dilnin në Bajram dhe në fytyrën e tyre kishte një lloj pikëllimi, një lloj shqetësimi, dhe njerëzit do thonin pse je i pikëlluar, pse je i shqetësuar, sot është ditë hareje, sot është ditë gëzimi. Dhe ata ju thoshin se keni të drejtë, sot është ditë gëzimi, sot është ditë hareje, por se ne jemi robët e Allahut që kemi pas disa angazhime, disa obligime dhe nuk e dim ana janë pranuar. Dhe ne kishim këtë shqetësim. Prandaj o muslimanë, vëllezër dhe motra, ne këto njerëz para tanë të mirë, në fillu të pejgamberi alayhi salatu wasalam, sahabët, tabiinë dhe brezit pas tyre, le të jenë shembulli jon në jetën tonë, në praktikimin e fesë, në kuptimin e fesë së Allahut azza wa jall. Elusim Zotin e Madh na bëj për atyre që bëjmë sa më shumë vepra të mira jashtë Ramazanit, edhe në Ramazan dhe gjithmonë derisa të jemi në këtë dunjë, ta kemi shpirtin trup dhe dalim inshallah nga kjo botë me dinë e me iman dhe duke qenë faqebar para Zotit tonë. Amin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.